Përshëndetje të dashur miq, mirë se vini në ekranin e radio televizionit Ora, mirë se vini në studion ton të pasdites. Do të nisim sot me një personazh, dikur një model I kopertinave të njohura në revista prestigjioze, ndërsa po ka qi sukses shumë ka treguar të jetë edhe në fushën e menaxhimit. Do të na tregoj shumë për përvojën e tij, për eksperiencën e punës, për gjithë këtë periudhën e vështirë që kemi kaluar edhe prej pandemisë, nga ana tjetër edhe për eksperiencën dhe përvojën e tij si baba I tre fëmijëve. Kam kënaqësinë të kem sot të ftuar Alesio Aliaj. Alesio, përshëndetje. Mirë se vjen. Si gjeta? Zëm që kam këtu përpara se sa të ulemi, më thuaj 4 muaj të fundit pothuajse, të dashur të qëndrosh në Shqipëri apo jo? Po gati 4 muaj, kaluan shumë shpejt në të drejtën, kështu që kisha munguar gati 2 vjet dhe tani që u riktheva, më duket si më qen para 2 ditëve që I ka pamarrë si normali shumë për kalamajt, por ja kalova tepër mirë, së gjithmonë kur vjen në Shqipëri në vendin tim. Ka diçka që të mban të lidhur. Ka diçka që mban të lidhur, diçka që mungon kur ikja ndaj. Kështu që do ta tregosh më shumë, të ftoj të ndjesh. Mirë, ndërsa ne bëhemi gati për të filluar bisedën së bashku, ftoj të ndjekim një insert, një profil që kemi përgatitur për Alesion dhe kthehemi një herë në studio. U njohësi djalin nga Tropoja, që foli hapur pa doreza. Madi u përfol si zhigoloja I parë shqiptar. Por për te titujve dhe klikimeve, Alesio Aliaj, modeli nga Tropoja me famë ndërkombëtare, ka treguar se ka ditur të jetë I suksesshëm, jo vetëm në fushën e modës, por edhe të menaxhimit. Aliaj filloi të merrej me modeling në vitin 1993, një karrierë që është ndërtuar si brenda Shqipërisë ashtu edhe jashtë saj. Alesio ka qenë imazh I disa revistave të njohura, madje ka qenë edhe I përzgjedhur në revistën Men's Health në Australi. Modeli I cili jeton mes Shqipërisë dhe Australisë për rreth 22 vite, e ka treguar gjithmonë që Shqipërinë e mban në zemër. I martuar me australianen Catherine, është baba I tre fëmijëve, Jolie, Elian dhe Zayan. Ish modeli sot menaxhon turet e artistëve të njohur ndërkombëtar për Australinë. Vjen sot në studio për të folur jo vetëm rreth angazhimeve të tij, por edhe për të rrëfyer ndjesinë të qenit baba I tre fëmijëve. Alesio, jo vetëm për angazhimet të tua, por edhe për ndjesinë të qenurit baba I tre fëmijëve. Fillimisht më thuaj, më shumë se 22 vite që ndan jetën mes Shqipërisë dhe Australisë. Ku e gjen veten më shumë? Në Australi kam bën 21, pavarësisht se heqim ato vite Italisë, u bën shumë po 28 për gjitha. Ku e gjej veten? Me zemër jam këtu, me trup jam andaj, po çfarë më bëj? Tani jam me të dyja në Shqipëri. Tregon tani me të dyja, tregon në Australi. Çfarë ka diçka që fort mban të lidhur përveç familjes, duke mos llogaritur pjesën që kur je bërë baba dhe ke ndërtuar familjen tënde? Puna është kur jeni në zëmshëm, kur jeni në relacion me një, kur je dashur me një vajzë, për shkakun ti edhe marrën e dashuri, kujton gjithmonë momentet e bukura. Nga një kujton momentet e bukura, nga një momente shumë të këqija, kështu që ja thëmë, Australia ka pak gjëra të këqija me të drejtën. Pa mbashti se unë duhet jem të jetoj në vendin tim, që kanë kalu shumë vite me që unë jam emigru kur kam qenë shumë I vogël. Praktikisht në çfarë mosha? Unë kam hik, ma e mend që ku dashlinë tim është 16 kam bën Itali, kështu që Në moshën 16 vjeçare në Itali, e vitet e para I ke patur atje? Itali, po. Pastaj u migrova në Australi dhe aty jam prapë. Dhe je atje ku ke ndërtuar edhe jetën tënde. Vazhdoj të jem aty. Kështu që I pje nga një kur thonë njerëz më ndonë po pse do hikesh, një që nuk ka asgjë si të keqe pse duhet ikën, nuk do të thotë që është Australia vend I keq. As pak, është shumë vendi mirë. Që mund të them që mund të jetë në vend më të mirë në botë për çdo gjë, për jetën e mesme të njerëzve, se ne jetojmë mes jetën mesatare. Se po të patim miliona, jetëm ku të duam ne, kështu që s'është problem. Kur të desh lëvizja nga Italia për në Australi, çfarë të çoj në Australi? Historia e gjatë, po paka shumë të... Paka shumë histori lidhjesh, kur isha fillimi modës, një familjë vajzë australiane, jetë do vi, dhe është ajo, mosha, adolescence, si po thoma koma, se ne mosha 20 vjeçare tani, nuk kam adolescent, duke një shumë tritur. Ato vite ne kemi qenë akoma adolescent, flasim. Se ka qenë një sistem tjetër. Dhe nga që ishë sa po ishim një ufë dhe ishte një lidhje re, tash me ndovat higi andaj. Dhe përfundova në Australi. Kështu që edhe në Australi, dhe aty ngella. Ku je tani dhe e njohë me vajzën që sot është bashkëshortja. Jo, të më dhe të nuk është ajo.
Jes është ajo as pak. Okej, okay, djalë është I afër dhe do të flas për gjithë. Jes është as pak. Kështu që ajo ishte në një moshë tjetër, kështu që jo, ajo. Tani, ajo që e kam pasur edhe më duket ka tre kalama edhe se kam pasur më kur. Jo, unë modele ka qenë. Për vajzën që të çoj në Australi në atë kohë. Po thea në lidhjen që ke tani dhe me atë që është bashkëshortja jote sot, të mban ajo dhe tre fëmijët apo jo? Po, e vërtet. Ajo ta thash parë, kalamajt familja, kështu që ata mbajnë, kështu që familja është gjë e madhe. Praktikisht, Alesio kishte 4 muaj që ke ardhur dhe që e vendosur në Shqipëri për shkak të pandemisë që ka vështirësuar lëvizjet e tua. Mungova pothuaj 2 vjet, nga që mbylli gjithë botën kjo pandemi dhe u riktheva, doja të merja leje nga Australia, të bëja vaksinën, të bëja gjitha sipas rregullave, derisa un mundova të ktheja me 14 tetor dhe ishte pamundur. Ma anullon biletën 3 herë, nga që kompanitë e avionave kanë një numër të posaçëm, thotë 40 persona tjetër çdo fluturim, nga që hotelet janë të mbushura me karantinë, me vaksinë, pa vaksinë duhet bësh 2 javë karantinë në Australi. Deri me 9 orë. Me 9 orë ka ndryshuar ligji për dy qytete, jo për gjitha, që i bie Sydney dhe Melbourne. Dhe un tani mora biletën që do ikim me 9 orë, që të rikthehem tek Kalamajt, sepse thon drejtën mungojnë shumë. Shqyqy që janë telefonat të ditë flet, se pastaj do ishte shmend fare. Flet me video call, me kalamaj, po flas, po thua çdo ditë. Dhe kanë munguar shumë besoj gjatë kësaj periudhe. Të them jo të gënjej, është gjëra që më kanë munguar shumë, po. Dhe tani shumë shpejt do shkosh edhe do ribashkohesh. Tani po, nga java që i bie, kuj që i bie, javën që vjen. Ke një fluturim për në Dubai dhe nga Dubai. Dubai më po. Jo, në Australi. Në Australi. Tani, më thuaj se sa të ka lodhur jeta mes Australisë, konkretisht ku edhe ke ndërtuar pjesën më të madhe, të kohës edhe Shqipërisë. Këto vajtja ardhjet, angazhime ande, angazhime këtej. Të kur kam punë që jam i zonë me punë, nuk lodhem shumë. Kur s'ke punë në rinë që shkam e të tërë muaj, se kisha të organizë, dhe të bëja sa evente, për nga që ishte problemi i orarit, nuk e bëja dot. Se në orën 11 aty vazhdon ajo jeta që bëjmë ne me DJ-t e këto. Dhe nuk e bëna dot. Kështu që më thon deri lodhesh kur zgjo. Se kur bë ka e. Sepse dhe pasa kur do më flet gjumës, merr gjumës se ti je lodh po thuaj të bëa zgjo dhe ngjelesh duke menduar. Në punën edhe në profesionin që ti ke Alesio dhe me menaxhimin e eventeve, me aktivitetet që praktikoni, atë ka penguar pandemia, ka qenë një periudhë e vështirë? Pandemia ka pënguar, po thuj, aktivitetin e muzikës në gjithë botë. Sportit e muzikës, që kanë qenë arti, që i ka pënguar shumë, që ka qenë njerëzit më të prekur. Kur i bie të kjo, sepse të ke vendit të flasim lokale, të këto kanë qenë hapë, kanë qenë mbyllë, kurse muzika ka qenë, po thuj, e mbyllë. Shdo mos për Australinë, se s'ka këngëtar apo DJ që vjen Australi, dhe të bëjë 2 javë karantinë, se të bëjnë dotë. Kështu që kemi qenë shumë prekur. Pak ndihme na kalon shteti australian që është normal, që është një shtet social dhe të ndihmon, por që na ka prek shumë. Po, 4 muaj që i ke zhvilluar, 4 muaj të fundit që i ke zhvilluar këtu në Shqipëri, si e ke parë atmosferën e eventeve të punës? Një gjë, kanë punuar, se i kam parë në Shqipëri, kanë punuar shumë, i shof datat e këtyre këngëtarëve që kanë vizë, kanë punuar, ma mërmenë që kanë qenë shumë mirë. Është gjinat të ankohen se Shqipëri kanë punuar, kanë përdo më shumë se shumë këngëtar që kanë qenë ande nga Amerika, kanë bërë data, pra ata që janë in të momentit, kanë bërë shumë data, kështu që nuk kanë qenë keqë, nuk të ankohen dhëtë, përmërë që ka qenë orari, mund të ankohen më shumë lokalet, sepse kanë këngëtarët. Alesio, për të sqaruar pak edhe për publikun, ne ndonjëherë, kur flasim për punën tënde, themi menaxher VIP, ose menaxher personazhesh të njohur, ndërkaq na e sqaro eksaktisht çfarë përmban. Kemi ne shqiptar nga ne eksagjerojmë çik, kështu që i them gjithmonë, kështu që duhet ta kuptojnë ata, sepse nga njëra njerëzit mendojnë që mund të thonë. Jo, po pse kështu? Dgjoj, e vërteta është, kam thënë gjithmonë vërtetë, ndoshta vërtet ta them akoma. Menaxher këngëtarësh nuk jam. 1. Çfarë jam unë? Kompania që unë punoj, që jam shumë, kam shumë vite në atë kompani dhe kam edhe shumë fuqi në atë kompani, do të thotë që unë merrem me jetën e tyre private. Që do të thotë, ku një kompani merë këngëtarët edhe si në një shtetë, si thomë Australia, janë të ndaje, mund t'jenë 7 koncerte. Në atë 7 koncerte, çdo person ka punë vetë, kamerameni, moderatori, skena, stage, gjithë kanë punë të vetë. Unë puna ime vazhdonë, para dhe mbrapa koncerti, që do thotë, unë jam qëfar donë ti si këngëtare. Me shfar mund të bëtë lumë të.
një party, një after party, një restaurant, birthday, një yacht, një vark, çdo gjë që unë ty të lecoj mundësit që ke arë në Australi që tjetë. Do të që unë jam komunikimi numër ti me ty, flasë me ty. Se shumë njerëz mendojnë që jam dhe është punë, ata nuk janë shokët e mi. Shokët e mi janë shokët e jetës. Ata po, në rrasë unë jam një event, ne përqafojnë një të njëmë shumë shokë, jam shumë shokë me stafin e tyre, se t'jeme shumë këmëtasin, është jeta ime. Da, aty është arme ime leket, që ta thomë, dhe punët. Do thotë, po, a kam të bëjnë këtër, kam bëjnë shumë me këtarë. Sepse fjalla ime mund në gjotë më shumë sa ata që i ka zhjelë në Australi, pëse së më jam me tarë shdo ditë. A ka qënë e vështirë kjo punë për ty, ka patur personaje që kanë qënë më të vështirë, për shumbull, ti me në gjosh gjatë atyre ditëve për para edhe pas koncertit, pas shfaqes? Është e vështirë me këngëtarë shqiptarë, jo ma ata që janë andej. Kështu që... Më e vështirë me këngëtarët shqiptarë? Më të thonë drejtë nga njerë po. Pse? Më të rego me këj ke patë? Jo, patë. Jo, mu se kam po koncert me Ledi, Ledi është shumë përqunë, Ledi është një nga një nërë matratë. Kështu që, pra ata që kam punu në Australi, po thomë. Kështu që, tani ti shofim tjetë, kur ti nga vazhda dhe i shofë, një pas tjetit. Jo, po thomë, ja me ta morëm nga njerë. Nuk, po thomë, është mund tjetë me fështi me këngëtarë shqiptarë. Afrikan-Amerikan që janë këngëtarë të rapit, hip-hopit, që këta janë i qikë më të fështirë nga pse, bëto, nga që jetë atyre më dikën bo të jetë vazhdo nga zero, ja, dhe pas ta kur kapin një falivelli, janë pak më të fështirë të merësh me ta, se përshumë më ka rasist merë me Ed Sheeran, me shumë këngëtarë që Ed Sheeran është personin që më kam gjelë me shumë i habitu sa i qetë dhe i mirë është. Kupton, dhe me këngëtarë tjese kam bërë shumë shumë, për këta që mbi nga kokë. Justin Bieber është pak i vicua për qa me bërë që është jetë ati. Kam punu me këta One Direction, janë shumë, kanë qenë koha a para viteve, kanë qenë të rinë, për kanë qenë shumë qunat mirë, flasim me Beyoncé, kam qenë pjese staffit saj për njerë, shumë e mirë, janëm dyherë, flasim Drake treherë, me ata janë përthuisi i familjes, si të më staffin e ti. S'kam probleme as pak, fillimisht gjithmonë është e vështirë. Si është të punosh me emra kaq të njohur, me emra kaq të mëdhenj, sepse kurioziteti është i madh. Duhet bashkë çik vënë në tat, pavarësisht vetëm duhet t'i tregosh që je aty, po mos më shqetësu shumë, sepse kur i shqetëson bëhet pak e. E vështirë të ruhet ky ekuilibri që jam aty për çdo gjë, por nga ana tjetër duhet të jesh pranimi që ata duhet ta dinë. Më mërmend se fillimisht është vështirë dhe nuk çat bëj, çam mos bëj atë flas, mos flas. Nuk e din. Një nga këto emra që sa po përmend, e kuptoj. Një nga këto emra që sa po përmend, Alesio, që ka lënë mbresa për mirë, që ka qenë shumë e lehtë punosh dhe ke mbetur pa fjalë mbase nga modestia, nga thjeshtësia, nga numri mbi gjithë është Ed Sheeran. Nuk kam ito. Pavarësisht se respekti, personaliteti, mënyra si këndon një person me një kitare, ka 70,000 persona përpara, ka shitë rekord biletash në Australi, po thuhet gjithanin ku shkon. Ta nuk u flasim me muzikën hip-hop, a parën bi. Thëmë drejten, jo që ka dhe hite, po kam kalu shumë mirë me Drake e me staffin e ti. Nuk kam pas asin dhe. Gjithë mund kemi qenë të lumëtur dhe qeshur, s'kemi pas atë problem. Ta një ka tjerë... Përmën dhe pak Beyoncé nga verë. Po Beyoncé është një... Beyoncé, unë kam qenë vetëm pjesë një, kur bëri një... që i bëri një surprise party që ka qenë për Jay-Z, po i bëri dalinje në Australi, dhe unë kam gjithë lokalin, kom organizu qa gjëra dhe kam një mua gjithë ditën. Beyoncé dhe staffin e saj që tjetë t'i bëjnë një surprise që ishte në ato momentin më lëbun. Një diva. Diva. Ashtu si shifet. Rihanna është si Rihanna. Si Rihanna që do të patë? Rihanna është shif ku jam, sex bomb që ti thuash. Okej, mirë. Tjertë janë, të ma eksperiencë më tjetë që me repisa kam pas ka qenë Migos. Drugë shu. Me thonë të rejten. Se? Se, kam bërë ditën e parë, ditë e dytë, kam thonë ditë qënë, më mjetë hiking, të më smerun me ta, sepse... Ishte e vështirë të punoj me ta. Tash, ata kanë kokën kështu në kokën shqiptarë, më mjetë, thash, po i mbajmë, thash, gjërat, më mjetë biznes, po i largojmë që... Po përvoja me ledrin, me shqiptarin që qove në... Ledrin shumë mirë, u tash, jemi dhe miqë, dhe po thuaj... Ndolli se surpriz kjo gjë, se nga që unë nuk isha edhe shumë i lidhur me, se dhe tjesht lidhur me Komitetin Shqiptarë, dhe unë nuk kam qenë, jo që s'du, po nga që puna më ka bo, mos të shikoj gjëra tjera punë, dhe
doli tepër tepër mirë dhe dola më shumë I kënaqur sepse nuk më thon det nuk e bona që ta doja më bë pasioni ka para për e bona më shumë për qejf sepse kisha që të bëja diçka në diskotek më që s'kishte ndodhur për herë të parë si ta bëjnë në Shqipëri për gjithë ne shqiptarët aty. Ndërkaq diçka mbeti pezull nga pandemia këtu. Ngeli kisha tjetrin kisha ishte noizi I dyti dhe u anullu çdo gjë nga që u mbyll sepse ai kishte për ta në prill që I binte ishte weekend dhe nuk e solla dot nga që u mbyll çdo gjë. Viza çdo gjë ishte në rregull. Tani do vazhdojmë përsëri në kismet në janar, po hapën çdo gjë. Nuk e di nga këtu se si janë akoma ligjet andaj. Okej. Okay. Ma merr më që këtu janë për çdo gjë, okej, okay, po prandaj nuk e di prandaj akoma. Prandaj do shikohet me Do shikoj moment që janë hap çdo gjë, se më varet. Për njerëzit që vinë se nuk ka shumë turista për moment. Ne jashtë ne duhet të ikim, po për turista nuk e di se si është hap akoma apo jo. Se koncerte ne kemi bë, kompaninë që po ne kemi bë, e shoh që kanë bë bukin për vitin që vjen 2022-shin, po nga shtatori mrapa. Tani nuk e di se si janë momentet nga janari, kështu që Okej. Okay. Duhet bëj. Nga viti që vjen do shikohet. Do shikohet, po. E qartë. Alesio, më trego pak me kaj shumë angazhime me artistët, me eventet me cilat merresh. Nga ana tjetër I angazhuar edhe si familjar, babai I tre fëmijëve. Çfarë përjetime ke marrë nga fëmijët? Dhe sa ke ndryshuar si prind kur mendon linjen e fëmijës së parë me linjen e më të vogël tani? Kur lindi Joli, vajza, ishte shumë e vështirë që unë për shemb moment ndihesh si prind bab, po momenti është e vështirë të vjen avash avash. Më kujtohet se nga jetë time që kisha aq crazy në punë tjetër. Ishte, më kupton, nuk e ndije barën shumë më. Kur lindi çuni I dyti thash, "Okej, okay, tani e vazhdova ta ndij më shumë." Okay. Kur lindi I treti pastaj. Aty. Atë është dashur të shkëputesh pak prej fëmijëve edhe nga angazhimet nga puna apo barën? Nga Joli po më shumë, se ishte një moment që tani kur ka lindi Joli kam qenë me Justin Bieber, kam qenë në Brisbane 3 orë me avion nga Melbourne dhe kam marrë avion në fundit dhe kam shkuar në Melbourne te spitali. Kam qenë tur. Dhe pastaj direkt mas 2 muajsh më desh të jek janë në Los Angeles për Coachella Festival që kishim për punë. Dhe kam gjel po thua shumë kur ka lind Joli. Kur ka Elaja jo dha shumë, po Joli ka ra më shumë që kanë. Kur se I treti vetëm tani që kam ikë nga që ke ikur këtë muaj që këtë muaj që bëhet 3 muaj. Vetë në Shqipëri. Kur që po thua po, gjithë nga pak I ka ra që të lviz. Fëmijët janë në një moshë të vogël, të afërt në diferencë me njëri tjetrin. Si duket se është situata në shtëpinë tuaj? Një familje praktikisht e madhe me tre. Familja e madhe, tani puna më e madhe është e mamit, kështu që okay. Femra ka punën më të madhe, që është respekti total më I madh për mama që kemi dhe që I kanë. Aha. Kështu që Keni patur ndim po, gjithë kohë? Po, ka ndim ka dhe familje vetë, ka mamin, motrat e vete, që shqyqy, kanë qenë dhe pa punë dhe I kanë një mund shumë, ka shumë di me modhe, sepse me tre kalamaj vetëm është zërë që dalësh. E shof, është një punë që... Kur ti e në shtëpi, për shumbull, bashkë me bashkëshorten edhe me fëmijët, qëfar bën më shumë? Dhe mund përqet gatuj, për shumë, mund përqet gatuj, gatuan po gatuhet, luaj, po të bëjnë për dalaj kalamaj, ti ditë, ke kalamaj vetë. Po mirë, me fëmijët bëshë edhe dhe të bosh, harën moshën farë dhe edhe mosha ime bëhet me moshën të barabartë, që që I bje, po përqet gatuaj, një gatuaj. Kur thua gatuaj receta tradicionale shqiptare? Bëj nga, pak nga gjitha, sepse nga që kam në restante, bëj pak nga gjitha dhe i shof të me sy tjetër në pëlqenë, më thash. Një recetë shqiptare të cilën e gatuan më shumë, një recetë tradicionale? Gjellërat që I bënë. Me fasule, me tasebab, me... Që ka që një recetë për shumë gati e që ditëshme që ke gatuar për familjen? Për nusën që I është dukur që ditëshme kur... I kam bo kosë. E ke zënë vetë. E kam zënë vetë kosë. Nga shumë që. E betohen. Nga që isha shumë, shumë s'kisha që bëjë ku ishe karantina më bëthash, Do zo dhe kos, hale të bojmë direkt. Po mi mojë, shumë shumë farë në kosë. E bo, avash, kështu që shumë e Po fëmijët, me fëmijët kalon në ko praktikisht. Kushta, tani fëmijët duen absolutisht të gjithë një loj dhe duen shumë. Po kushta ka shkrirë zemër më shumë? Një gjë, është e vështirë thush, sepse tani goca ka dashurinë e vetëm, kupton, sepse thonë një prind një meshkujt pasaj të lomë kokën pas gocave, po I vogli nga që është I vogël, am kupton, është pak me, se kam qenë gjithmonë me to.
I bie që mungon, kam qenë një vit, po thuaj, I pandar, po të ashtë e fështirë. Po me gocën tani që dhe kupton pak më shumë flasë, bëj shaka edhe më thotë, du me blejt gjona e shopin, e thotë, pse ki hiku atë kemi bo me nerva, më thotë, mua gjesë me... Nga ideja që ti ke qëndruar e lajtë për një parkohet. Po, dhe kartelina e gjithmonë në gjesë, tuk më thonë, daddy, we love you, we come in home, we miss you, më kupton, dhe nga njët të bojnë, sepse këta të kupton tash, edhe tash edhe kjoj dyti ka vazhdu të akopjojt Zhëlinë dhe... Boj, ka si shambull dhe bënd që bëna jo. Bënd që bëna jo, kështu që... Me njëri tjetërin si shkojnë? Mi në shkojnë, ma nga të smojnë të voglin pak, po që përbërë. Nga të smojnë të voglin. Alesio, më thuaj ku që janë angazhimet më të fundit që ke për në një periud? Jo, afat gjatë, për në base e afat shkojnë. Janë, të thëmë dojtën, unë duhet të organizoj një festival dhe sa eventin që për i vitin që vjeme që është edhe kapitali të rimbë. Po, ta shofin, nuk varë nga një, nga ato që kam nëndorë në i bëjmë, vetëm problemi është që të shofim se si po hecin këto pandemija gjona. Kur do t'jetë, më thej që për pak ditë, vetëm për një javë do rikthesh prapë në Australi, ke në mëndje një rikthim tjetër në vëndin tonë në Shqipëri? Po, po, pa tjetër. Do tani një shala s'pëna bëkojnë, s'pëna blokojnë më rrugët të rikthemi, po nga shkurtit duhet se kam zatë takimi edhe në Londë, kështu që kam mundësi tjetë ka mes i shkurtit ose fundi i shkurtit të rikthehem prapë. Një angazhim ose një projekt konkret që do të mbaj në vazhdim të lidhur me Shqipërinë ka? Po ka, ka. Siç ta thash, ka janë këmboca takime, këmboca në vazhdim me Shqipërinë, inshallah po bëjmë bashkëpunim të mirë me vendin tonë, sepse fundi fundit është për gjithë ne, nuk është për mua. Që sa më shumë bëjmë, japim dorë këtij vendi sepse nga një gjë e vogël lindin gjëra të mëdha, kështu që është shtym këtë vend. Po t'japim një dorë vendit tonë, dhe të bëjmë të jemi shumë më lartë çdo ditë, çdo ditë. Sikur t'japim nga një dorë gjithë. Alesio, nëse do të thoja në një periudhë afat gjatë ku e projekton veten dhe familjen tënde, jetesën në Australi apo në Shqipëri, do doje një rikthim të gjithë juve bashkë këtu? Unë si doja që ata të vinë një ditë, unë si person një ditë e ka di se ku do jem këtu, sepse atë këtu do bëj pleqerin time ku bëj një listë, se këtu e dua. Tani ja do lviz prap, ne do lvizin se mundësit janë, po një të ardhme këtu e shoh veten time. Tani se kur nuk e kam përcaktuar, po këtu do jem. Jeni diskutuar ndonjëherë me bashkëshorten për shembull? Jo, sepse nuk kam qef të bëj planet kaq larg, kam qef moment, ja vi thon kjo është dëshira ime, tani ju keni zgjedhë në dy vende, këna janë ne, vazhdoni, flutoni siç kanë bënë prej 30-40 vite, bëni dhe ju I qikë. Pra, Alesio, duket se e ka të ndarë mëndje, në donë jetesën shumë në Shqipëri. E ka, e shështë ndamë, është ajo që donë zemë, a kështu që nga njëherë, duhet me marë vendimit e tua nga njëherë. Sepse gjithë jetën kemi bëhë sakrifica për familjen tjetër, tani duhet me bëhë nga një sakrifica për vetë vetën. Kështu që duhet I bëqefës vetën, të ashtë. Sido mos pleqerin të bëja aty ku du vetë. Pleqërin, po dalë se shkove shumë. Po tani, po flasim. Shkove shumë larkë. Alesio, faleminderit. Faleminderit për këtë intervist, faleminderit për gjithë shka ndave dhe shumë për qafime për fëmijët në veçanti për tre të veçlit kur të shkosh edhe ti takosh në Australi. Ndërkash ne do të falenderojmë Silvi Flowers që na zbukuron studion si gjithmon tani me kompozimet e saj. Fundi I tetorit, si që dim të gjithë, na afron me festën e Halloween dhe shenja daluese e Halloween është kungu. Mund t'i shohim të kompozime fantastike dhe të gjitha këto detaje të vogla që Silvi Flowers ka sjell në studion ton. Kompozimi vjen në studion e Jeto me Orën duke sjell një atmosferë festive dhe si gjithmonë, dyqanin fizik të Silvi Flowers mund t'a gjeni tek shalvaret përballë Tajvanit, që operon tani më prej më shumë se 13 vitesh. Kopshti I Silvi Flowers është shumë ngjyrash dhe me aroma freskie, gjithashtu atje mund të gjeni edhe kompozime Dried Flowers, ku mund t'i bëni dhurat me një jetë gjatësi më të madhe tek miq, tek familjarët apo tek të afërmit tuaj. Faleminderit Silvi Flowers që vjen edhe në studion ton të pasdites. Ju mund t'a gjeni në Instagram Silvi Flowers vis posh Tiran, ose mund të kontaktoni në numrin 069 28 27 111. Faleminderit Silvi Flowers për këtë atmosferë festive që ke sjell dhe këtë javë në studion tonë të pasdites. Ne shkojmë në publicitet, rikthehemi shpejt, mos u largoni.